i shudheci i Katalonjës Carles Puigdemont u ka bërë thirrje mbështetësve të vazhdojnë betejën ndërsa por përballet me ekstradimin nga Gjermania për rolin e tij në referendumin e pavarësisë së rajonit. Puigdemont i shpallur në kërkim ndërkombëtar nga Spanja për rebelim dhe kryengritje, po fliste për herë të parë që prej arrestimit nga Gjermania. Përmes një mesazhi audio, të regjistruar nga një deputet i së majtës gjermane që e vizitoi atë në Burg, Carles Puigdemont u thot mbështetësve se Spanja po vepron në një mënyrë gjithnjë më autoritare. Si mesazh do doja t'u them se duhet të vazhdojmë dhe të ecim në rrugën tonë, duke mbrojtur të drejtat tona, të drejtat që njihen nga OKB-ja, pasi kemi një të drejtë të plot për të vendosur për të ardhmen tonë. Ne nuk mund të elim poshtë rolin ton para një shteti që po bëhet gjithnjë më shumë autoritar, dhe kjo po kufizon të drejtat tona. Mbështetësit e pavarësisë kanë marshuar në Berlin për të kërkuar lirimin e tij. Gjykatësit gjerman kanë 60 ditë kohë për të marrë një vendim për kërkesën e ekstradimit.